Zyrtarët e qeverisë u mblodhën sot për të hedhur gur themelin e kampusit të ri të Universitetit Nëna Tereza. Ky projekt, siç u shprehën, synon të krijojë një hapësirë më moderne universitare dhe me kushte më të mira për studentët dhe stafin akademik. Projekti përfshin hapësira moderne mësimore, laborator dhe ambiente të tjera akademike. Kryeministri Hristian Mickoski u shpreh se arsimi duhet të jetë themeli i zhvillimit të shtetit, duke shtuar se nuk ka ekonomi të fortë pa universitete të forta dhe nuk ka shtet modern pa të rinj të arsimuar dhe të motivuar. Qeveria ka sjellë vendim për sigurimin e gjithsej 42 milion eurove për realizimin e këtij projekti. Prej tyre, 40 milion janë dedikuara për ndërtimin e objekteve, kurse rreth 2 milion janë për mbikëqyrjen e ndërtimit. Kampusi i ri do të ndërtohet në një sipërfaqe prej 31.000 metra shkatror dhe do të përfaqësojë një kompleks akademik modern. Zëvendës kryeministri Bekim Sali deklaroi se arsimi është shtylla më e rëndësishme e shoqërisë tonë. Edhe ky aktivitet i sotëm është një dëshmi se arsimi është një shtyllë e rëndësishme për shoqërinë tonë dhe investimi në arsim nuk është vetëm në investim të objekteve apo godinave, por është në investim në të ardhmen e një kombi. Rinia, studentët janë e ardhmja e kombit tonë dhe investimi në ta është për një më të mirë të nesërme. Ministrja e Arsimit dhe Shkencës, Vesna Janevska, u shpreh se Nëna Tereza është universiteti më i ri dhe po e përmirësojnë infrastrukturën për t'i motivuar mësimdhënësit dhe studentët. Po i përmirësojmë kushtet infrastrukturore si për mësimdhënësit ashtu edhe për studentët që të jenë të motivuar. Mësimdhënësit të mund të plotësojnë kushtet nga zgjidhja e religjore dhe me këtë të sigurojnë arsim të shkëlqyer dhe kërkime të larta shkencore që të ju përcjellin studentëve dituri dhe aftësi që të jenë të përgatitur për tregun e punës. Ky kampus, sipas zëvendës ministres së transportit, do të ofrojë hapësirë moderne për dije, kërkim shkencor dhe zhvillim akademik. Sot po hapim një kapitull të ri. Sot po vendosim gurthemelin e kampusit më të madh universitar në vend, një investim rreth 42 milion euro, që do të ofrojë hapësira moderne për dijen, kërkimin shkencor dhe zhvillimin akademik të gjeneratave të ardhshme. Sipas rektorit të UNT-s, Bekim Fetajt, ky universitet përfundimisht po e fiton shtëpinë e vet. Me këtë, Universiteti Nëna Tereza e fiton shtëpinë e vetë të përhershme dhe ne sot hapim gurthemelin e një tempulli të ri të dijes dhe humanizmit në zemër të Shkupit. Universiteti jonë mban me krenari emrin e shenjtores Nëna Terezë, një figurë midis më influencuese në aspekt global të shekullit të kaluar. Ky universitet, sipas kryetarit të komunës së Çajirit, Izet Mexhiti, nuk ka rëndësi vetëm për arsimin shqip, por për të ardhmen akademike të shqiptarëve. Sot po vendosim gurthemelin e kampusit të Universitetit Nëna Tereza. Ky është një moment historik, sepse sot po vendosim themelit të një kapitulli të ri për arsimin shqip dhe për të ardhmen akademike të shqiptarëve. Me një vlerë prej 42 milion eurosh, ky projekt është investimi më i madh në arsimin shqip në Maqeninë e Veriut dhe nga investimet më të mëdha në rajon. Objekti i Universitetit Nëna Tereza pritet të përfundojë brenda 5 viteve.